e Kuvendit Republikës. Vërtet është vështirë që të gjindëm fjalë për ta shpjeguar këtë situatë që është bërë tragjikomike, por unë edhe njëherë në emrin e Partisë Demokratike të Kosovës e shpreh vullnetin tonë të konfirmuar sa herë për insistimin që të dalim nga blokada cilën na ka sjell partia e parë dhe të zgjedhim kryesinë e Kuvendit, duke përfshirë kryetarin e Kuvendit përmes propozimit të një kandidati apo kandidateje që vërtet e merr shumicën e votave, sepse zonja Haxhiu tashmë 13 herë po dihet që as nuk i ka e as nuk do t'i ketë votat për kryetarin e Kuvendit. Më vjen keq për qytetarët e vendit tonë që verdikti i tyre i shprehur me votë lirë para 3 muajsh e që nëse e thjeshtëzojmë e përkthejmë i bie që i ka thënë secilës parti që nuk mundi me qeverisë vetë, që sundimin i partia ka marrë fund, e që duhet ketë kompromis e duhet ketë diskutim e bashkëpunim, pra nuk po respektohet si verdikt. Ne do t'jemi këtu edhe pas nesër, do t'jemi sa herë që ta kemi obligim, por normalisht që do ta kemi qëndrimin e njëjtë që ka nevojë për diskutim, ka nevojë për një rrugdalje. E rrugdalja është e qartë që duhet ndrohet kandidati, në këtë rast kandidatja, dhe vjet me një kandidate apo kandidat që vërtet dihet që mundet me marrë shumicën e votave të deputetëve. Faleminderit shumë, nëse keni pyetje. Po urdhna. Nuk e kam po ende lëndën, sa po u njoftova, ju dini që për sa i përket dërgimit të rasteve të caktuara në gjykatën kushtetuese, Partia Demokratike vetëm gjatë mandatit të ish qeverisë kurti kemi dërguar 11 dhe kemi fituar 11, por kemi ekspertizën e duhur për me i vlerësu. A duhet me u dërgu diçka, do ta shqyrtojmë pa paragjykim dhe do të marrë mendimin e ekspertëve të PDK-s, pastaj do të komunikoj edhe me kolegët edhe nga OK-ja. Po urdhna. Ne jemi këtu çdo ditë. Çdo 2 ditë në Kuvend, po çdo ditë në Kosovë. Dhe kur do që presidentja përmes mandatit saj edhe kushtetuese dhe ligjor, dhe realisht mandatit vetëm legjitim që ka tash, se ne s'kemi as kryeministër, as kryetar Kuvendi, ka mbet vetëm presidentja nga krerët e shtetit, unë besoj që do t'i përgjigjemi një kërkesë të tillë, kështu që nuk më takon mua që t'ja caktoj apo t'ja përcaktoj datën, po besoj që ka mjaftueshëm edhe staf kabinetin e saj që ta koordinoj ta quaj kështu një datë të përshtatshme për gjithë, por sa më herët aq më mirë, sepse ne kemi mbetur në një ngërç vërtet të tepruar tashmë. Është 13 herë që vim këtu. A duhet më ardhë dhe 13 herë tjera në mënyrë që të ketë një rrugdalje? Shpresoj që jo, nuk do duhej as të vinte deri te kjo situatë që jemi, sepse është në dorën e lëvizjes vetëvenduese që tash bllokoj me propozimin e kandidaturës pranueshme. Ai tren ka ik, fatkeqësisht për qytetarët e vendit tonë, për shtetin tonë, për shkak të kryenësisë së ish qeverisë, për shkak të kryenësisë dhe çështjes imponuese e këtij mentaliteti të partisë së parë, ne s'po mundemi me u zhblloku, s'po mundemi me dal nga ngërçi, s'po mundemi konstituu as Kuvendin as qeverinë dhe normalisht që nuk do të kemi mundësi që këtë vit të pranojmë në Këshillin e Evropës, gjë që është për keqardhje. Kjo mundësi ka qenë para 2 vitesh, absolutisht jo vetëm e mundshme, por ka qenë krejtësisht e realizueshme edhe në atë kohë. Përkundër ftesave që kemi bërë prej pozicionit opozitar, atëherë këta nuk i kanë ndërmarrë veprimet e duhura, kështu që po, Këshilli i Evropës besoj që për fatin tonë të keq është rasti humbur këtë vit. Shpresoj që me një qeveri tjetër, me një qeveri të re, një qeveri që ne kemi propozuar dhe e favorizojmë nga partitë që kanë qenë në opozitë, ne do të kishim një tjetër sukses në raport me Këshillin e Evropës, por
Për të arritur deri aty, fillimisht duhet ta konstruojmë kuvendin, pra kthehemi prapë te hapi i parë, cili është ai ndrimi i kandidatës për kryetare. Faleminderit shumë, mirupafshim.